Po sikur vithet tuajt duke shenë perfekte të rrumbullakosura dhe pavarësisht veshjes, ato të binin në sy gjithmonë. Dhe jo vetëm kaq, por njëkohësisht të kishit bel të hollë dhe simetrik me format të tjera të trupit. Për bel elegant dhe vithe të formuara bukur, aq shumë të dëshiruara, ju duhet keni Korsen Sensual Lift. E merrni, e vishni dhe shihni ndryshimet rrënjësore në pasqyrë. E vishni nën xhinse, fund, fustan apo edhe me pantallona të shkurtra dhe do të dalloni menjëherë ndryshimin e jashtëzakonshëm dhe nuk do të jeni të vetmet. Shihni se si Sensual Lift ripozicionon vithet duke nxjerrë në pa formën e rrumbullakët, duke i fryrë dhe ngritur që të duken sensuale, elegante dhe do të vidhni vëmendjen kudo. Sensual Lift është përbërë nga mikrofibra që lejojnë qarkullimin e ajrit, të cilat e bëjnë rezistente ndaj përdorimit për një kohë të gjatë dhe do të ketë të njëjtën ndjesi si në veshin e parë dhe pas shumë larjeve. Sensual Lift ngrëh dhe rimodulon formën e vitheve. Gjithashtu, i jep belit një formë elegante që të duket në proporcion të drejtë me vithet. Dhe mos harroni të vishni kudo dhe në çdo kohë, sepse Sensual Lift do të jetë e padukshme me çdo lloj veshje. Që nga sot do të mund të keni format joshse aq shumë të dëshiruara, pasi ne ju ofrojmë Korsen Sensual Lift. Dukuni joshse, elegante dhe plot vetbesim me Sensual Lift për vetëm 3.990 lekë. Hiqni dorë nga ideja se operacionet e kushtueshme mund të zgjidhin punë. Hiqni dorë nga korsete shtrenjta pa efektin e dëshiruar dhe të dukshme kur i mbani veshur. Merrni sot Korsen Sensual Lift me teknologji të veçantë me mikrofibra, efektet e së cilës i kanë provuar dhjetra përdoruese të kënaqura. Mos prisni më gjatë. Telefononi tani dhe bëhuni të parat që merrni Sensual Lift dhe përjetoni ndryshime të paimagjinueshme të linjave trupore. Keni një takim në mbrëmje apo ftesë për një shëtitje? Akoma nuk keni gjetur veshin e duhur dhe nuk dini si t'i fshini pa kënaqësitë në format e trupit? Jo më. Sepse me Sensual Lift, çdo veshje në garderobën tuaj do të duket e bukur, pasi format tuaja të vitheve dhe ijeve do të jenë të vetmet që do të bëjnë diferencën. Mos u shqetësoni më nëse situata ju del jashtë kontrollit. Merrni tani Korsen Sensual Lift dhe rifitoni vetbesimin në lidhje me format trupore. Porosi tani Korsen Sensual Lift e dizinjuar për të bërë çdo femër të ndihet e veçantë. Ju jep volum, ngrëh dhe u jep formë vitheve. Gjithashtu, i jep formë fine dhe simetrike belit. Dhe sigurisht mos u shqetësoni sepse Sensual Lift është e padukshme me çdo veshje. Telefononi tani dhe bëni tuajën Sensual Lift për çmimin e pabesueshëm 3.990 lekë. Esni plot vetbesi dhe vidhni vëmendjen si një femër plot shark. Ah, dhe mos harroni djema, mund të jetë dhurata ideale për partneren tuaj. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin që shihni në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim.